Muzika e shumë duar trukitur e Strausit dhe valset e jashtëzakonshme vienez do t'i hojnë nga kjo e hënë në mbrëmje në palatin e kongreseve. Në titullin Lakuriqë natës, orkestra, solistët, balerinët dhe kori teatrit të operas dhe baletit ngjiten të gjithë bashkë në një skenë për këtë operet. Edhe pse është rivendosur në shumë skena ndërkombëtare që nga viti 1874, Lakuriqë natës gjithnjë duar trokitet. Sepse nuk është vetëm një operet, por edhe një vepër që bën bashkë baletin dhe dialogun teatral. Tenori në ju ka madhuruar pozicion të shpëruar për tenorët. Në këtë rivënje të teatrit operas dhe baletit, 10 solistë rinj do t'i bashkohen 7 artistëve të karierës, që për vite janë gjitur në produksionet e teatrit operas dhe baletit. Dua drakën më të mirë, më të shtrejt që atë duka. Ah, bebiska, ku të këthesh e me tjerësh kostumin më të pisët, më të grisur, më miserabil që ka. Por ndryshe nga kurdoher për publikun, libreti kësaj vepre do të vijë titruar në Shqip dhe Anglisht, në dy ekranet të mëdha, në mënyrë që kjo operet teatrale të shijohet ashtu si kur se ndodh edhe në produksionet e teatrove në botë.